Shqiptarët janë ata që përjetojnë më shumë trishtim, stres e dhimbje fizike se gjithë vendet e tjera të Ballkanit. Këto të dhëna u bën të ditura në raportin e Gallup Global Emotions 2024, i cili ofron një pamje të matjeve më të fundit, të përvojave pozitive dhe negative të përditshmërisë së njerëzve. Këto gjetje bazohen në afro 146.000 intervista me të rritur në 142 vende dhe zona në vitin 2023. Por, si është realizuar ky sondazh? Indekset e përvojës pozitive dhe negative të Gallupit matin gjërat e paprekshme të jetës, ndjenjat dhe emocionet që treguesit ekonomik nuk arrin t'i pasqyrojnë. Kështu, 49% e shqiptarëve të pyetur përjetuan stres në ditën e pyetësorit. 46% e të anketuarve thanë se ndjenin dhimbje fizike, duke na renditur kështu si më të lodhurit në rajon. 40% ishin të shqetësuar, duke zënë edhe këtu vendin e parë në Ballkan. Ndërsa, nëse do të referohemi Europës, bazuar në matjet e Gallup, më të stresuarit janë grekët, më pak të zemëruar janë finlandezët dhe portugezët, më pak të mërzitur janë shtetasit e Kosovës dhe ata polak. Të marim vesh ç'bëhet dhe si e kam përjetimin personal, Denisa, Beni, Brunilda, faleminderit që jemi së bashku. Ben, po të respektojmë si pakic në studio, në qovë se do të të kishim pyetur ty, personalisht. Përputhesh me këto të dhëna, apo komplet e kundërta? E i lodhë. Varet nga statusi shoqëror që unë kam. Po t'jemi plotësuar dhe jam i plotësuar në gjitha drejtimet, pse do t'jemi zëmruar? Jo, i lodhur mund t'jesh. Më këtë do zirem. Do zirem një person që është më mirë se unë, apo një person që është më keq se unë. Unë jam i kënaqur me këtë nivel që kam. Në këtë plan se jam i zëmëruar. Dhimbja fizike është një tjetër tregues që duhet ta analizojmë. Po ja të marr nga një mendim edhe nga Denisa, edhe nga Brunilda. Shiko, në momentin që bëhet një pyetësor, padyshim që merret një ditë e caktuar dhe intervistohen të gjitha personazhet. Kështu që dhe është një kampion që përzihet për çim përfaqësues. Po, dhe nuk është se ka një target stresave, ka pikpamje gjeografike, gjinore, moshore, gjithçka. Nuk ka një target grup të caktuar që thua se ne po pyesim vetëm qytetarët e zonave rurale për shembull, apo një këto vetëm stresë. Po, target grupi është gjerësisht është i gjerë. Kështu që në qoftë se në këtë target group 50% e individëve që janë pyetur pa u referuar se kanë qenë persona të punësuar, të papunë, me një stres të lartë ekonomike apo stres ulët ekonomike, ka dalë që 50% e gjithë anketuarit kanë qenë të zemëruar. Që do të thotë që e lidhim pa dyshim që ndjesit tona janë një reagimi, një procesi apo një diçkaje që neve na ndodh në jetën tonë, po mund të jetë kjo një pamundësi ekonomike, sepse presupozohet që zemërimi apo ankthi që neve përjetojmë gjatë ditëve tona apo gjatë jetës tonë janë totalisht janë shumë të lidhura me pjesën ekonomike apo me pasigurinë ekonomike që njerëz që kanë një status shumë të lartë ekonomik. Edhe mund të jenë të zemëruar prapë. Pra ka disa faktor. Pra një ndër ato është statusi ekonomik. Një faktor tjetër është pasiguria, edhe pasiguria fizike ndoshta, apo edhe pasiguria psikologjike dhe mendore që në Shqipëri pothuajse unë të paktën në përditshmërinë time shumica personave që takoj janë të zemëruar, janë të lodhur, janë disa fazat leta të ankthit edhe disa në faza më të rënda të depresionit edhe. Kështu që më duket se kur kjo po merr një lloj shtrirje shumë të gjerë në realitetin tonë shqiptar. Nuk e di, të them pjesa ekonomike, të them pjesa që ne vemi një lloj shoqërie që prevalon ajo ndjesia e të jetuarit në dramë ose prevalon ajo dëshira ndoshta që ta bëjmë pjesë tonë në çdo lloj drame shoqërore apo vojmë edhe dhimbjen e tjetrit që ndodh. Që tek e fundit nuk është dhaj gjë e keqe, pra që ti të vihesh në lëkur, në lëkur të tjetrit. Plus që shikojmë edhe ndodhin episode të ndryshme çdo ditë. Unë mund të them për shembull që në episodin e fundit që kam parë në televizion, me mos të përmendim situatën me mjekët edhe me. Jo, i përmendim patjetër. Unë isha totalisht, nuk isha e zemëruar, por isha e frustruar, e irrituar patjetër si qytetar për gjithë atë që ndodh. Padyshim që ti jeton në një realitet që ekziston kjo lloj, po e them kafshërie në thonjza mbi një gjendje fizike të tjetrit. Kështu që nëse do ma kishim bërë atë pyetësorin atë ditë, padyshim që do isha një person që
do isha shumë e zemëruar, po them, me gjitha këto kushtet që neve. Po, ajo që bën përshtypje në fakt në këtë pyetësor është përveç faktit që kampioni është relativisht i vogël, nuk është një kampion i gjerë dhe nuk mund të përgjigjësojë të gjithë popullsinë, të paktën në territorin shqiptar. Ajo që bën përshtypje është edhe lodhja fizike, sepse pas lodhjes fizike ka edhe një lodhje psikologjike, pra mendore, atë që ne e shpjegojmë edhe psikologjikisht. Fakti është shumë prej problemeve psikologjike vijnë si rezultati faktit që pacientët ose klientët nuk diagnostikohen ose nuk testohen në mënyrë të për muajshme ose në çdo 6 muaj të bëjnë kontrole të vazhdueshme mjekësore. Pra ne shkojmë tek mjeku vetëm në momentin kur kemi një dhimbje të fortë apo që duhet të shkojmë në një urgjencë. Ndërkohë që nuk e kemi kulturën e diagnostikimit dhe trajtimit të sëmundjeve edhe fizike. Gjendja shpirtërore e njeriu lidhet absolutisht me habitatin në cilin ai jeton. Habitat me shi të gjithë psikologët e futin në gjendje shpirtërore që është depresion. Habitat me ndriçim, siç është Shqipëria përgjithsisht, me atë diellin që ka një kontrast të jashtëzakonshëm krahasim me gjithë territoret e tjera të Evropës, ajo është në vetvete një energji që ngre adrenalin brenda dhe që në vetvete prodhon gjendje shpirtërore emocionale të mirë. E themi gjë të tillë sepse në qoftë se fizikisht ne ndjejmë dhe reagojmë kundrejt agentit fizik që vjen tek ne, temperatura, kur vjen në shoqëri, habitati është një fenomen tjetër. Dhe kush e prodhon habitatin? Habitatin e prodhon media në rastin ton dhe të gjithë faktori social i cili është publik dhe është opinion formues. Pse e them gjë të tillë? Në këtë moment po duash të hapim të gjitha mediat. 95% e medjave tona japin vrasje, vjedhje, zhdukje, krime dhe po vite mjekët. Është një rast që përmendi Denisa. Është një rast që është absolutisht jo i dënueshëm, por unë nuk mendoj që ka njerëz në Shqipëri i cili mund të dalë dhe ta mbrojë apo ta justifikojë ose të justifikojë diçka. Por ky është sistemi jonë mjekësor? Pse themi gjë të tillë? A ka një rast e vetëm, ku dikujt i është shpëtuar jeta? Një rast po them. Se një rast ishte ky këtu, një grup, një rast. Ja. Ne një rast kemi 3 ditë që po e bëjmë publik dhe po përfshin gjithë sistemin dhe po e mbushin habitatin ton me një infeksion të tillë, i injektojnë qytetarit mbi një gjendje të tmerrshme në sistemet tona mjekësore. Kur unë vi, unë kam jo një rast, po kam e 10 raste, më fal. Jo, pyetje. Ja, ta them këtë. Tani, ky është një rast i veçuar apo është një rast që në fakt ka çpuar dhe ka hapur plagën? E një sistemi ku gjithë kanë vështirësi dhe një pjesë e madhe mund të tregojnë edhe histori personale që u ka ndodhur. Një pjesë e madhe largohen jashtë vendit. Kjo është po të pyes, është rast sa të kaluar apo është rast tek momenti i dytë, tek momenti i dytë do të trajtoja pikërisht këtë gjë. Më more sepse është normale, logjika aty vjen. Dhe thash, a kemi një rast ku ka shpëtuar një jetë? Patjetër, patjetër. Po a ke një media? A ke një media që minimalisht prodhoi shembull dhe thotë, "Gjoni, këtyre njerëzve shpëtujet. Në këtë pavion funksionojnë njerëz që janë njerëz heroj në sepse unë nuk kam një rast, por kam 10 raste në mjekësi që siç kam një rast të kësaj natyre dhe e kam një rast të tillë, është normale, po kam 10 raste ku vërtet unë kam ndier dorë dhe e ngrohtë aty mjekut. Dhe për këtë arsye them e ndërgjegjet me shpirt një gjë të tillë. Dhe me këtë reagim që them unë, të gjithë qytetarët duhet drejtojnë vetes vet. Dhe duhet drejtojnë vetes vet dhe të shohin naturalitet. A kjo është gjithë përfshirëse apo është fenomen i shkëputur? Sepse është shumë e rëndësishme që ne fenomenet e shkëputur ta trajtojmë si fenomen shkëputur. Pse? Se në momentin kur trajtojmë si fenomen shkëputur, ashtu siç një plagë që është në trup, ne e shërojmë se merrem me plagën. E nëse do themi që një plagë në trup është i gjithë trupi, nuk shërojmë asgjë. Thjesht prodhojmë klimë. Dhe kjo klimë është ajo që ne tashmë na vepër para atij reagimi atje. Sepse unë në këtë media shqiptare, unë kam marrë mediat angleze, mediat italiane, mediat amerikane, i kam ndjekë me vëmendje. Po, ka raste të tilla dhe është normale që ka raste të tilla, se kështu funksionon shoqëria. Nuk pres që të mos ketë të tilla. Aman, po ti shikosh emisionet televizive, janë emisione që të kënaqin. Po ti shikosh gjithë tonë visa që ke këtu, të gjitha ndjekin telenovela turke. Pse i ndjekin? Sepse te telenovela turke shohin emocionin e një familje normale, shohin një model, jo shohin model familjen. Nuk shohin ngjarjen, po shohin edhe veten e tyre atje takë. E, por po shikosh telenovela turke. Si janë fort dakord. Telenovela turke në vetvete kanë dhe mision për vetveten. YouTube çfarë ecën? Ecën kronika e zezë. Po të shohësh panelet politike. Jo, këto një këto ne. Jo pra, domethënë kjo është gjithë problemi jon. Pse i shohin njerëzit?
pse i shohin njerëzit? Atëre, pse i shohin telenovelat, po them unë? Tani të lutem, sepse media me të drejtë kritikohet në gjën e vet. Por, për pasqyrimin, por media është halka e fundit që bën pasqyrimin. Patjetër. E këti realiteti. Puna është që mua më mërzit, më irriton, më shqetson, më trishton realiteti pa dal nga dera e shtëpisë. Për një realitet që ti shtrihesh për të fjetur gjumë, gërrrr, ja jep një gjë atje matan. Ma une që qarkullojnë orare pa orar. Del nga dere shtëpisë, mund gjesh një pler, një përplasje, një parking, dikush që ta zë, ku di unë, shërre, gjëra që mund të ndodhin, të më dhënë, tensione që mund të lindin nga gjërat më bazike të përditshmërisë tënde. E për të shkuar, për të vijuar, në marrëdhënie ndërpersonale, me njerëzit, në punë, tensione nga i gjë, pse jemi kaq të acaruar, po tjap, pse jemi kaq me mle. Do bëj vetëm këtë debat pra, dhe do vazhdoj. Është realitet që na ofron këtë gjë dhe do zdo pa tjetër që realiteti do pasqyrohet dhe media, po qëndrojmë te ky realitet. Pikë te ky realitet, do qëndrojmë vetëm një rast. Po. Prodhove një fenomen. Kur je në shtëpi, gërr, i qëndroj këtë fakti. I qëndroj këtë fakti. Vetëm kaq, nuk po vazhdojmë tutje. Sepse prodhove një situatë ku në çdo shtëpi ton, stresi që të vjen nëpërmjet zhurmës që bën komshiu apo apo jashtë në rrugë në po ja ku jemi këtu të gjithë në bashkë. Edhe këtu them, thirrni gjendjes suaj, realitetit tuaj. Në jetën tuaj, sa herë në vit e ndeshni këtë situatë që ne e kthejmë fenomen, se e kthejmë fenomen. E kthejmë fenomen që ne nuk rrethojmë rrim dot në shtëpi, sepse në shtëpi zhurma në pallatet tona është e tillë që nuk të rrihet në shtëpi. Nuk është fakt. Nuk është gjithë përfshirës. Ka raste të tilla, por në qoftë se ne ç'bëjmë tani, dhe këtu un vazhdoj të qëndroj. Ne këtë fakt negativ, që është një rast i shkëputur. Po jo, është shkëputur. Po jo, po ti nuk është fenomen tani, ja ku jemi me dis. Shiko. Ke plura, ke bimësi, ke parqe, ke. Ja ku jemi, të lutem, jo pa qëllim të kapa këtë rast, sepse nëpërmjet saj duhet të identifikoj fenomenin. Po mor po. Po mor po. Në Vlorë sot po të vesh sot në Vlorë. Të vej sot, sot në moment. Na thuj një vënd në Vlorë që të mund të... Në Lungomare, sot, mund të ketë... 500 lokale. Asmi mbi park. Mbi 20.000 të huaj që lëvizin. Po. Mere median, sot. Mere median. Sot, në këtë moment që flasim. Krim, vrasje, vjedhje, Vlora nuk e merë mënë sa i qetë është. Dhe nuk e merr mend çfarë të ofron Vlora, po të ka Vlorën se nuk po të ka Shigjinin. Por Vlorën e përjetoi, e përjetoi dhe prandaj po i them fenomenin, fenomenin sepse media jon në vend që të jetë objektive, çdo thot objektive, po më po, të jap dhe vrasjen. Po të mos e bëj fenomen vrasjen. Po jo, pra jo, se nuk janë lajme. Të jap Vlorën që është realiteti, media nga perla sot. Se nuk e jep njerëj suksesin e turizmit të Vlorës nga media, se nuk e do populli. Po ulim, po e ngrem, po e trumbetojmë nga mjedisi të darkë. Hapi mediat, mediat ton vetëm vrasje, krim, grupe të organizuara në Vlorë, këtë themi. Po jo, pra jo, po, pra, të lutëm, po nuk është e vërtet. Po kjo është pra tani. Nuk është, edhe kjo është një lajmë, se mërë të dhe e bon fenomen. Po nuk është lajmë. Dhe nuk edhe ti, kupton sa i ngarkuarje, pse nuk merr 10ra lajmet e tjerë, 10ra emisione të tjerë nga mëngjesi wake up-i në shtëpinë tonë me gatime e mëthe të thash. Po, në ftesë të telenovela turke, gjërat e bukura, historitë njerëzore, historitë e suksesit e gjithçka, sigurisht do ta trajtojmë edhe këtë problematik me spektaklet, me gjithçka që bën Top Channel. Pra tani të lutem, pse mendja jon atë ngelet tek e keqja? Ai kishte, atëre, pse ngelet tek e keqja? Më fal se u futa përsëri, ju mora mentazhin. Jemi, jemi shifë çfarë situatë jemi tani. Ne duam të kuadra jon kombëtare. Po. Qëndrojmë vetë kombëtare. Jo, jo, po është është gjendje shpirtërore më. Po. Skuadra jon kombëtare u vendos në objektiv të gjitha mediave tona dhe u implementua dhe u injektua qytetarit shqiptar, do fitojmë. Gjendja shpirtërore e këtij populli u ngrit në përmasa të jashtëzakonshme, në përmasa të çuditshme. Ajo është një lojë, është lojë. Doni këtë, doni pasaj një koncert që u bë nga një këngëtar i famshëm tek stadiumi? Pa, nuk është status ekonomik, status social, status shoqëror. Gjendja shpirtërore e qytetit, gjendja shpirtërore e qytetit po them, u ngrit. A mund të ndërhyj tani? Sepse janë disa tani duhet të ndërhyj. Tani vazhdoni. Jo, tani duhet të ndërhyj, sepse në momentin që un kam paftësi për të jetuar jetën time në kushtet mesatare ose minimale, ose të plotësoj ato kushte fëmijës tim, familjes time, babait tim. Mua nuk më intereson nëse del media aty dhe thotë që shikoj sa e bukur Shqipëria, edhe Shqipëria ofron koncerte kaq të bukura dhe kemi një ekip kombëtar që do fitojë. Kjo nuk do ta ngrej gjendjen time emocionale,
që ekipi jonë kombëtar do fitoj, apo se do shikoj një emision me një gatim të bukur. Ajo po është një pjesë momentale që shikon dhe të kënaqesh me momentin. Në momentin që gjendja ime financiare, siguria ime fizike, siguria fizike e fëmijës tim, kudo që e çoj sot, në shkollë, në kopësh, kemi pasur raste që kemi diskutuar këtu, që dhe fëmijët nuk janë të sigurt, dhe fëmijët nuk mbrohen nga institucionet, dhe unë jam gjithkohë në gjendje alerti, ta kontrolloj, mos po ndodh diçka në shkollë, mos po e dhunon dikush, sepse normalisht që kemi parë lajme edhe kemi dëgjuar dhe sigurisht jemi në pjesën e proteksionit gjithë ditën. Asnjë lajm i bukur nuk mund të zhbëjë mënyrën se si ndihem dhe pasigurinë që kam në veten time. Domethënë nuk bën sens që nëse media do pasqyrojnë një anë që nuk është në Shqipëri, neve në të 100-të sekondës do na ngrihet lart morali dhe do kemi energji më të mirë. Energjia më e mirë, gjendja që ty të jep lumturi, janë padyshim gjërat që janë edhe të prekshme, ato që ndikojnë atë të paprekshmen tonë, ëh, që është lumturia, është siguria, edhe gjithë nuk e bën dot një emision televiziv. Këtë gjë, sado të jetë dashamirësia e një emisioni televiziv për të shpalosur pikërisht të zbukurojë realitetin. Padyshim, për të ndryshuar realitetin, për të ndryshuar mundësinë e njerëzve se Po kjo është realiteti shqiptar, ne jetojmë këtu, ne nuk e shikojmë nga media. Pra ne shikojmë, ndeshim realitetin shqiptar. Ato që situatat që ti përmendë Bjeta janë ato situata që na përkasin dhe neve. Tani un po flas për pjesën profesionale. Sa vijnë rastet edhe shtohen, rastet të cilat kanë jo vetëm probleme të shëndetit mendor, por kanë edhe këto ndjesitë, zemërimit, dhimbje, lëndime psikologjike, të cilat patjetër duhet të drejtohen profesionistëve. U mendoj se pas pandemisë ne jo vetëm ne si popull shqiptar, por gjithë popujt në botë kanë ndryshuar mënyrën se si e kanë ndryshuar stilin e tyre të jetesës, si kanë ndryshuar edhe gjendjen e tyre psikologjike dhe mund të them se është rënduar gjendja psikologjike e shqiptarëve. Kjo vjen se rezultati faktit që edhe ekspertët janë gjithmonë edhe më të ngarkuar. Pra, ne krahasuar me punën e para pandemisë, në rastet në ditët e sotme po themi se mund edhe të jenë pesëfishuar rastet. Jo më pastaj nëse do shkojmë te problemet familjare. Rastet e njerëzve që vuajn psikologjikisht dhe që kanë probleme psikologjike dhe që parashiten, në cilët të rezultojnë si faktor që kanë shkaktuar se një pesëfishim është. Po, ka raste që mund të kenë humbur punën, ka raste që mund të kenë humbur familjarët, kanë përjetuar humbje të personave të dashur. Pra, është një humbje e personave të dashur apo situata e Covidit janë ngjarje dhe emocione që ndodhin normalisht, kjo është jeta ku do në botë. Nuk e kishim në realitetin e parë. Unë jam në kërkim të atyre faktorëve shqiptar që na bëjnë ne që në rajon të jemi më të shikojmë, nëse të shikojmë se ishte, nëse të shikojmë një faktor të bëjmë një analizë, shumica divorceve që kanë ndodhur ose ndodhin të paktën në Shqipëri, përqindja më e madhe pse ndodhin janë kushtet ekonomike dhe kushtet financiare. Pra gjithë kjo pasiguria ekonomike sjell edhe këtë debatin. Ende në 2024 në rastet më të shpeshta janë dhuna fizike dhe psikologjike. Te faktorët lokal dua të qëndrojmë për të kuptuar pse ose çfarë na veçon më së shumti ne shqiptarve që rezultojmë më sipas studimit të jemi më të lodhurit me dhimbje fizike e gjitha sa diskutuam deri më tani, çfarë është shqiptare në të gjithën këtë që neve na mundon. Mbas publicitetit në pjesën e tretë.